Një person i shërbimit sekret sërb ka bashkëpunuar me prokurorin e specializuar dhe ka ofruar dëshmi të rejshme kundër hashim thaqit e kadri veselit. Këto janë pretendimet avokatit të kadri veselit Ben Emerson, i cili këto pretendime i ka dërzuar në gjukatën speciale. E tër kjo lidhet me dosjet që dërzuashi në zyrat organizatës e veteranve të luftës para dy vjetësh, Në parashtrimin e dërzuar në këtë gjukat nga Emerson thuët se në të 2022, Një dëshmitar doli për të pretenduar se Veseli dhe Thaci ishin përgjesh për dokumentet e zbuluara që ishin në qendrë të gucatit, si pas këti i parashtrimi thuet se këtë vit, dëshmitari të pretendimet e ti dhe pretendoj se jo vetëm qaj kishtë gënyër, por se ishte vën në gënjeshtër nga një informator i cili ka që e në kontakt të regullt me prokurorin e specializuar, më te i thuhej se të dy individet duke që kanë lidhje me inteligencen sërbe, Këtë avokati akredituar në dhombat e specializuar Arthan Qerkine ka qua i tursi skandal të rralës të prokurorisë specializuar në hagë. A i ka thënë se prokuroria si organ shtetror nuk duhet të mbështetet në provat e inteligencës, sepse provat që vinë nga Serbia djetë se nuk mund të jenë të mira për të pandehurit. Marë për asyshtë dhe skandalet e kaluar, edhe këtë skandal të fundet vërtet kredibiliteti i prokurorisë nuk është në nivelin që duhet të jetë sepse prokuroria e ka për obligim që ti zbardh dhe të të njarit e jo vetëm të merë prova ma gjithë të falsifikuara. Taulant Hodaj po ashtu avokati akredituar në dhomat e specializuara, ka thënë se Kosova mund të eragoj në këso loj rastësh kur është në pytje prekja interesit vital të Kosovës. Janë institucionet autorizuara që mund të bëjnë të jo gjithë do depotete e kështë më rrallë. Dhe besej që Kosova duhet të ke një ekip të fëqeshëm, i cili duhet i mbikëshirë këto dhe të bëj parashtrimi konform rregullave të procedurës në çdo rast kur shihet që me veprime konkrete të dikuj apo me një dëshmi mund të prej këtë interese vitali Kosovës. Që nga nëntori viti 2020, Hashim Thaci, Kadrive veseli Jakub Krasniqi e Recep Selimin në parabërgjim në hagë, në në pretendimet e gjukatës speciale për akuzat për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit,